Pas 46 ditëve përmbytje, uji është tërhequr dhe në zonën e Nën Shkodrës ka nisur evidentimi i dëmeve. Alban Sekja, drejtues i Komisionit të Vlerësimit, thotë se fatura do t'i shkojë qeverisë dhe këtë vit për herë të parë do të ketë përfshirë edhe dëmtimet e veprave publike. Do bëhet evidentimi i dëmeve për të gjitha ato shtëpia, banesa individuale dhe patjetër edhe për tokë bujqësore. Së si gjithjet po shohim atë situatën se shohim ditë për ditë si janë në terren me 200 ditë ujë. Situata është shumë më rëndë se në 2018. Fatura financiare do të jetë mjaft më e madhe se në 2018. Po pavarësisht se në 2018 bashkia ka bërë po të njëjtën punë. Por ministria e bujqësisë Milva Ekonomi që në nisje të procesit e ka bërë të qartë qëndrimin e qeverisë. Tani kjo është punë e bashkisë, nuk është punë e qeverisë sepse është detyrë çdo bashkie. Ju e dini që ligji i emergjencave civile i ndryshuar në Republikën e Shqipërisë i jep një përgjegjësi bashkisë për të pasur një fond special deri në 4% për të përballuar këto emergjenca civile, që kështu patjetër. Përplasja mes bashkisë Shkodër e qeverisë la banorët e Nën Shkodrës pa dëm shpërblime në vitin 2018, skenar të cilit i tremben edhe këtë vit. Në kam bashkë të 10 vjetës në janë asë gjithë se këtë ka fushka kanë me dhe ma kesh seksum. Në skërkuj më zjo më shumë se me në shdëm të udami që në ka bon shteti shqiptarë. Fatura e 2018-ës shkoj në afro 4 miliard lek, ndërsa kjo e këtiviti i pritet të shkoj mbi 6 miliard si pas parashikimeve të para.